Ajo që na duhet prej se ka nisur virusi korona edhe pasiviteti është pak sport. Ne me Valoni mundohemi që t'ju motivojmë juve, po edhe neve vetë, që t'mirme me sport, që t'jemi sa më aktiv. Pra ndaj sot të të flasim për futbol, po kjo nuk është arsye. Arsyeja janë sukseset e një pasnjëshme të futbolistit që kemi këtu në studio nga klubi futbolistik Veleshta, Altin Loga, për herë të parë në Pastel dhe në televizionin 21. Mirë se na irdhe. Përshëndetje Almedino, përshëndetje Valon, faleminderit për ftesën, është kënaqësi të jem në mesin tuaj, shpresoj t'ja kalojmë mirë me bisedën. Kënaqësi edhe për ne të kemi në studio. Atëherë, si pyetje e parë, zakonisht përpara se të fillosh të lozësh futboll, duhet të bësh nxemje. Ja, ke bërë nxemje për intervistën apo? Po, e bëra së çinkun para se të futem në studio, disa ushtrime. Mos e pastaj na pyesin shikues të parë ndëmia është bëjnë këto çfarë fjalë shton para magjike para të vinë në emision. Ta shpjegoj unë nëse duhet. Bash bisedi me shokët para se të futem në studio, ndërsa para ndeshjes normal nxjerrim krahët, këmbët, gjymtyrë të cilët na hyn funksion gjatë ndeshjes. Alti, ne këtu stilin e kemi gjithmonë si bisedë, jo si një intervistë, domethënë pyetje përgjigje. Andaj dua të pyes një herë se si je, si po kalon, si po shkoni me futbollin, a jeni pasivizuar pak për shkak Covidit kur u ndaluan domethënë realizimi i gjitha ndeshjeve sportive? Po, faleminderit për pyetjen. Ndihem shumë mirë këtu në mesin tuaj. Është kënaqësi që jam në studio po përsëris edhe një herë. Po, kjo situata me Covidin e ka qenë në tutje gjithë botën, por nuk jemi ne të vetmit. Duke bashkëbiseduar me motrën, me njerëzit që ai kam jashtë shteti, ato thonë se këtu te ne është edhe akoma më keq se jashtë, për shkak se atje janë të izoluar krejtësisht. Mirë, po me sport, me aktivitete, për shkak se aktivitetet kanë filluar edhe se pa praninë e shiquesve. Përsëri ato vazhdojnë dhe e të kalojmë disi këtë situatë dhe shpresoj sa më shpejt që të kalojë gjitha kjo dhe të kthehemi normalitetit për shkak se për atë kemi nevojë një vit i ku si. Ama të ka konvenuar ndoshta pak kur ndaluan ato realizimin ndeshjeve? Jo, të drejtën mos pa konvenuar për shkak se unë jam addiktit prej futbollit, jam i varur, ne kam pasion edhe për shkak se kam pasur shumë dëmtime gjatë karrierës, cilët më kanë penalizuar, unë përsëri kam gjetë kurajën për të vazhduar. Futbollin e luaj për shkak se kam edhe pasion, edhe dëshirë dhe nuk është vetëm profesion, që është diçka që duhet ta bëj, e bëj me jam i obliguar. E bëj për shkak se e kam pasion dhe ndihem mirë duke luajtur futboll. Po, a e dim se e kemi marrë pikërisht tani Altinën, me Altinën jemi në kontakt kohë të gjatë dhe merrim vesh që të vinë në Pastel, po tani ka një lëndim. Edhe prandaj ndoshta është penalizuar pak edhe nuk mund të luajë edhe ne e kemi shfryzuar situatën që ta sillim këtu në Pastel. Nuk është për të qeshur, po më qesh. Po nuk është dëmtim serioz, duke marrë parasysh se çfarë dëmtime të tjera kam pas në karrierë. Kjo është një dëmtim pak më i lehtë, mirë po që më pengon dhe ndodhem në Shkup në një klinik këtu për ta trajtuar këmbën. Kam përmirësime, shpresoj që në ditët vazhdim të përmirësohem edhe më mirë. Po, këmbën e dëmtova gjatë stërvitjeve në fazën përgatitore dhe 4 ndeshjet e para të kampionatit jam duke i luajtur me sforcë, me dhimbje. Për arsye se edhe me lëndimin që ken këmbë. Urdhon? Vazhdon se të luash edhe me lëndimin. Po, vazhdoj, i kam luajtur 4 ndeshje për të dëmtimit. Nuk është dëmtim serioz që të penalizon mos i luash ndeshjet, po prapë se prapë unë ndjej dhimbje dhe tash kemi një hapësirë kohore ku mundem ta shfrytëzoj për të rikuperu dhe shpresoj që të qëroam plotësisht para 5 ndeshjeve të fundit të kampionatit, të cilët për ekipin tonë do të jenë shumë të rëndësishëm dhe shpresoj të tejkaloj këto probleme dhe të bashkohem me ekipin nga java e ardhshme dhe t'i arrim objektivat e sezonit që ka kemi për këtë vit. Patjetër, para se të dalim të objektivat e klubit ku ti tash më je pjesë, ke qenë pjesë edhe shumë klubeve të tjera, Altin, do doja të nisja pak nga e para, prej ku ke nisur, dhe me thënë këto ishin si nxemje, tani këtë pyetje. Doja të di pak se si ka nisur gjithë qka, te se nuk e shesi profesion futbolin, po e bëbën me aqë dëshirë sa që jenë djerë keshë sigurisht kur janë mbyllur fushat, mendoj. Hapat e para në futbol i kam filluar në qytetin e Strugës, në ekipin e Vllaznimit dhe Karormanit. Aty i kalova një pjesë të moshës së re, andaj kalova te... Në moshën 6 vjeçare jam kyçur në ekip, do të thonë që shumë i vogël, po pasioni për futbolin ndoshta ka nisur edhe më herët.
Mirë, po nuk kam pas, atëherë për atë moshë, 4-5 vjeçare, nuk kam pasur ekipet të futbolit. Dhe më vonë kam vazhduar në Rabotniçki në Shkup, kam qenë në ekipin e të rive të Rabotniçkit. Pas e saj jam larguar për 6 muaj në Turqi, kam qenë të ekipi Antalya Spor. Mirë, po për shkak të moshës së re, nuk kam arritur të marr lejen e qëndrimit në shtetin turk dhe jam detyruar që të larguam. Dhe prej atje ka filluar aventura profesionale me futbolin. Jam kthy me ekipin e Laçit në Shqipëri, Elbasanin Super League, Kamzën, mandej rrugtimi im ka vazhduar edhe brenda Maqedonisë. Kam qenë pjesë e ekipit të Gostivarit nga ku vjen edhe Valoni. Jam shpallur kampion, ajo ka qenë një sukses jashtëzakonshëm si në aspektin personal timin, por edhe për qytetin e Gostivarit, të cilët u jam falemenderues për atë periudhë që kam kaluar atje. Ende vazhdoj truaj miq nga qyteti i Gostivarit. Kemi arrit një sukses shumë të madh, për shkak se Gostivari për herë të parë është inkuadruar në ligën e parë. Mandej filloi ajo periudha e dëmtimeve ku kam pasur një periudhë kohore për 2-3 vjetësh ku kam qëndruar larg futbollit për shkak se pësova një frakturë në këmbën e djathtë dhe më vonë nga ai dëmtim u detyrova që 3 herë të futem në operacion. Mirë, po fal vullnetit, dëshirës dhe pasionit të madh që kam pas për sportin, kam arrit të kthehem. Karrierën mande e kam vazhduar në qytetin e Pobedës, në Prilep. Jam kthy në qytetin e Strugës. Ky ka qenë momenti, do të thoja, kulminant në karrierën time. Për dikën mund të jetë abi, por për mua jo, për shkak se gjithmonë kam pasur ambicie dhe dëshirë që të kthehem në qytetin tim dhe sa do pak të kontriboj dhe arritëm të krijojmë një gjenerat të artë në qytetin e Strugës, ku një klub si FC Struga, i cili u themelua vetëm pak para disa vitesh, arritëm që të angjisim në Super League, arrita të fitoj 5 trofe me qytetin e Strugës. Kam kalu momente shumë të bukura, por më vonë ndodhen disa gjëra brenda klubit dhe me, u detyrova, u largova për në Kosovë, ku vazhdova luajta për një vit, dhe tani, ndoshta edhe pak shkak i situatës, jam kthyr në qytetin tim, duke luajtur për Veleshnën, ku kam gjetë një ambient, dua ta cek, shumë të ngroht, njerëz shumë të mirë, që më kam prit shumë mirë, dhe jemi duke bërë një sezon shumë të madh, për momentin, jemi duke ecë shumë mirë, ambicjet e klubit janë që të futemi në Super League dhe kjo është ndërrejimja edhe gjithë njerëzve atje. Do tjetë e vështirë, në kanë ngele edhe 5 ndeshje, mirë po me punë për kushtim, besoj se mund t'ja arrim suksesit. Balon, jemi bërë gjithë veshë kështu duke e dëgjuar, qka janë këto kalime nga një qytet në tjetër, nga një shtet në tjetër? Televizje të gjithë kohës në sistem në ndrimet e skuadrave. Po, ishte dëshira jote ose kështu shkon domethënë në futboll, është zakonisht. Po sporti është biznes. Se unë kam dëgjuar të ndrojnë 2-3. Sporti është biznes, futbolli dhe çdo futbollist normal i ka ambicie të ndrat e veta dhe ka synime për të ecë përpara, mirë po në futboll dhe në çdo sport tjetër duhet të ekzistojë edhe ai fati sportiv, për shkak se si e thej ka edhe më herët, në futboll ka edhe dëmtime, ka penalizime të cilët të kthejnë prapa në rrugë, mirë po në qoftë se ke vullnet të fortë, nuk duhet të largohë shumë shpet nga rruga, sidomos për diçka qka e donë, dhe unë këtë gjë bëra, zgjodha që të vazhdoj rrugën e futbolit, dhe kam punuar shumë fort që të kthejmë tani këtu ku jam, dhe vazhdoj të jem përsëri një futbolist ambicios, dhe kam ambicje përsëri për karjerën time, dhe shpresoj që t'ja arri. Normal se nuk varet vetëm nga unë, për shkak se nuk është sport individual në futbol, nuk e di sa ke një uri për futbolin, luat bashkë me... Atë të pak të në dim që nuk është individual. Po, nuk është individual, luat... Ka dhe lojtarë që dëshirojnë të abojnë si individual, po... Po ka dhe lojtarë. Normal, luan rol edhe... Skuadra. Peltin, ti jenë njëndër ato të pakët lojtarë të cilët kam pasur atë them nderin ose knajsin që të luajnë edhe në Superligën e Maqedonisë, edhe në Superligën e Shqipërisë, edhe në Superligën e Kosovës. Cilën nga këto vetëm si Superliga, po të pyes, të ka lënë atë përshtypjen më të mirë, atë futbolin më të fuqishëm? Nuk po flas njëherë për ekipet, vetëm për Superliga. Dua të qartësoj diçka se në futboll në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni kam qenë në periudha të ndryshme dhe futbolli çdo vit zhvillohet edhe ndryshon.
Kur kam qenë në Shqipëri, ka qenë një periudhë tranzicioni në futboll, ku filluan ato transferimet e reja, filluan të vinë lojtarë të ri, u përforcua kampionati, po në njëtën kohë kam qenë edhe në Kosovë, për shkak se edhe Kosova tani e filloi zhvillimin e futbolit, për shkak disa vite më herët ka qenë më dobët edhe se Maqedonia. Të dyja kanë qenë eksperienca shumë bukura për mu, kam kalu kotë mirë edhe në Shqipëri, kam jetu edhe atje në kryeqytet, edhe në Kosovë kam jetu në kryeqytet. Jam i kënaqur nga të dyja eksperiencat. Edhe në Maqedoni, në qytetet ku kam luajtur, kam gjetur një ambient mirë, ndërsa për të bërë dallimin e kampionateve, mund të them se për nga cilësia mund të jenë deri diku aty, për shkak se pothuajse janë në një nivel, ndërsa sa i përket medjave, sa i përket gjërave tjera, mendoj se futbolli në Kosovë dhe në Shqipëri është më i zhvilluar, për shkak se kanë një qasje ndryshe nëpër media. Domethënë në Maqedoni sporti gjen shumë pak hapësira, kjo është për të ardhur keq, për shkak se është një vend që i bashkon njerëzit dhe është diçka e mirë që të bëhet një reklamë. Edhe tani duke parë edhe faktin, duke parë edhe duke parë edhe faktin që Maqedonia u plasua në kampionatin evropian, kjo është një sukses shumë i madh. Domethënë që edhe ato futbollista ja kanë filluar nga këtu dhe mendoj se meriton pak më shumë vëmendje nga mediat sporti në vend, e veçanërisht futbolli si sport i parë në këtë qytet. Edhe pse më duket se është sporti i dytë mbas handbollit, po faktikisht unë desha të pyes pak më specifikisht, ku është luajtur paktën më ashpër, në Maqedoni, në Kosovë apo Shqipëri? Më ashpër. Padyshim ke kaluar bukur. Më ke parashtruar një pyetje me vend për shkak se unë luaj sulmues dhe non stop jam në vëmendjen e mbrojtësve. Ti është aty përballë fikave, ku e presin mbrojtësit. Futboll më i ashpër. Mund të them se në Shqipëri është futboll më i fort nga këto dy kampionate të tjera, futbolli në Shqipëri, për mendimin tim. Ndërisa ju po bëni kështu pyetje rreth futbollit, që profesionalisht do them, unë me ato pyetjet e mia prej kuriozesh doja të ndërhyja përsëri, të pyeta se kur ke nisur gjithçka, ndoshta po kthehem pak përsëri te diku rreth moshës 6 vjeçare, po dua të di përpara kësaj, a ke luajtur në mahall futboll? A keni improvizuar me tulla aty? Ato gjërat edhe ai ke mbledhur, a ke qenë ti iniciatori që ti mbledhësh çunat, do shtatë gocat për të luajtur futboll? Po unë e ceka edhe më herët se futbolli dhe dëshira për futbollin ka filluar më herët se sa që jam kyçur në klub. Nuk besoj se ka fëmijë në atë periudhë që se ka praktikuar futbollin nëpër rrugë dhe nëpër mahalla. Edhe unë kam qenë një nga ato. Kam qenë fan si atij futbollit deri vonë. Dhe jam krenar për atë periudhë të jetës sime dhe për rrugën që e kam zgjedhur në vazhdim. Këtu, pastaj, dua të pyes sa dritare ke thyer të komshive? Nuk besoj se kam thyer dritare, për shkak se jam futbollist teknik. Kam thyer dy. Jam futbollist teknik, nuk jam nga ato futbollistët që praktikojnë forcën në sport dhe këtë e kam marrë më në fort. Ma ta tashti atë e këtë. Po jam munduar goditje t'i kem port, jo jashtë portës. Nuk mbajnë dhe një moment. Ose mund sot si është që i kanë lozur në për livadet e zonës. Po, dhe s'ka pasur dritare për rrët. Ka qenë një qaqa ose një mëj mëshuar që gjithë më një mua ka prishur lojën. Mua ka shpërthyer tokë. Po, edhe ka pas, po. Edhe ka pas. Po, që kam dëry. I mban me në do me thënë me ëndje, do thoja për ndoshta kishtë qenë edhe shumë fëmijë dhe nuk të kujtojnë këto lojrat që janë bërë në mahal. Po i mbaj mend ndonjëherë mahal me mahal. I mbaj mend shumë, po ne kemi lozë gjenerat me gjenerat në shkollë. Edhe në shkollë, po. Në 8 vjeçare. Po normal ka qenë edhe kjo mahal me mahal, ka qenë duele ta të forta në qytetin tonë. Ishte mahala juaj kampiona, po jo? Tani po të them po, duhet vinë kundështarët ta... Do shkruaj me një komente live në Facebook. Në shumicën e rasteve kanë qenë fituese, kanë pas mahallën e mirë. I kanë bërë edhe shokët e mi për rreth meje që ta duan futbollin. Po për fat keq nuk vazhdoi asnjëri nga kjo mahallë. Unë në fakt jam i lindur në fshatin Livadi, nga aty kanë dalur shumë
futbolista, edhe Artim Shaqiri ka qenë, është i ati fshati, po ati fshati, dhe është fshati daluar që nxjerr sportistat mirë dhe njëkohësisht edhe intelektual të ngritur nga qyteti jonë. Më vjen mirë, të shatë që ka të them, për të, po, për të i asaj që të pyet i Valoni, se si ke kaluar, dhe më thëmë ku ke patur futbol më tash, për Kosovë, Shqiprima, që do një mua më intereson, ku ke kaluar më bukur, se për të i lojrave që bëni, edhe stërvitjeve ju, pak edhe argëtoheni në gjithato vende ku shkoni, keni fat pak ku shkoni ashtu me autobus të organizuar, dhe për hotelet të bukura, qëndrimet janë të bukura, besoj edhe argëtoheni, sa do pak, Turqia është një vend i bukur, ke mund të shtë të argëtojsh, po nuk e di kush të kalon në bresa aty më shumë altin. Vendin e bën ku vendi, thonë. Dhe me thonë e bën njerëzit dhe unë edhe në Shqipëri edhe në Kosovë vitin e fundi që kam qenë vit, kam gjetur një ambjet shumë të ngrosi në për klubet ku kam luajtur, po ashtu edhe qytetet, për shkak se janë qytetet që ka flitet Shqipë. Ndërkohë në Turqi kam qenë në një moshë të re dhe ka qenë një periudhë pak më e vështirë, për shkak se për herë të parë largohesha aq larg nga familja dhe nuk u ktheva për një kohë më gjatë në shtëpi. Kisha pak probleme me gjuhën, po duke qenë kurioz kështu si natyrë, arrita që shumë shpejt ta mësoj gjuhën turke. Kam qenë në Antalya. Antalya është një vend turistik dhe është shumë i frekuentuar nga turistët, mirë po regjimi në skuadër ka qenë rigoroz, nuk kemi pasur mundësi shumë të shujojmë të gjëra tjera, përveç shëtitjeve në për plajë. Ndërkohë në Prishtinë dhe në Tiranë janë qytetet të cilat më kam pëlqyer shumë, kam kaluar një periudhë shumë të bukur dhe pse jo ndoshta në të ardhmen mund të kthehem përsëri në ndonjërin nga këto qytete. Vajzat janë prit në Antalya, se më duket se po mendonin të ditë një të gjë. Po të shikuam edhe me vetën. Jo, ndeshta ta pyes domethënë, nga gjitha këto vende që ka kaluar, si kur e kam një përshtypje, Altini ka njoftuar nga një gocë ku ka shku. A je një tip i tillë që ndoshta me njerë krijon kontakte, edhe ke nisur ndoshta të shoqërohesh me dikë edhe më shumë? Po, do të thoja, shuqyr zoti që kemi pasur dëshirë të njoftojmë vajza dhe... Se po thua nga dhe ka dhe nga futbolistët ashtua. Po, po kam arritur të krijoj miqësi si... Si shpoplasin për mitimi, si sportista, për të dashur apo flasin, po hajde ta. Si ashtu edhe femra, në për gjithë të qytete, sportistat levizin, shtektojnë nga vendin vend dhe nuk është ndonjë diçka shumë e madhe nëse njofton dhe... Kështu shtekton edhe dashuria juaj, jo? Urdo? Kështu shtekton dhe edhe dashuria juaj nga vendin në vend, Për deri skandaluar akoma, do është ta kjo mund tjetë arsia. Se për këtë Antalis, do e nga smoj unë edhe pa. Për mëndë që ka pasur turiste, ke njohër dhe njërë nga turistet, apo rigorozitet i ekipit, së ta ka mundësuar të gjë? Po, shiko, rigoroziteti ka qenë brenda hotelit, po edhe ne kemi pasur ato opsirat ku kemi mund të levizin, se nuk kemi qenë burg, normale dhe sportisti duhet të shioj atë kohën e vetë, po ne kemi qenë në një moshë të re, kam qenë në moshë të re, dhe përgjëtësia e klubit dhe futbolistëve ishte shumë e madhe, dhe për atë arsye, levizet tona kanë qenë shumë të kontroluara. Por tani ne si futbolist, normal duhet të thymë dhe një regula, dhe edhe unë kam gjetë opsira për të thymë këto regula, dhe turiste, pa edhe kemi njoftuar. Nuk kemi kalu pa njoftuar. Numrin në përdritare dhe ka thonë, hajde lartë të smlenë më dalë poshtë. Kushtë një qëka ka bërë në përgjitha të vende, ko ka shkuar kë. Po me që jemi në minutat e fundit, Valon? Për fund, unë doja të flisja për kohën e fundit të ekipit futbol klubit Veleshtës. Sa është e vështirë kampionati me qenë se tani janë i vendi dytë dhe a mendoni që do e ruani vendin e dytë apo do kaloni vendin e parë? Sepse është shumë e rëndësishme të kalonin edhe në ligën e partë. Tani, unë nga natyra jam një njëri ambicios dhe kur ka marrë në fillim në ekipin e Veleshtës, ekipi Veleshtës sa po ishte njitur nga kategoria e tretë në të dytën dhe ambicjet ishin minimale, mirë po përshka këtë situatës, si tash pandemia dhe përshka këse di se udhëtësia e klubit janë njërë serios, pasi kam njërë që i njohë, vendosa që të vazhdoj me Veleshtën dhe që në momentin e parë që jam kyqur në ekip, u kam thënë edhe kryesisë edhe klubi që duhet besojmë më shumë për shkak se e di nivelin e futbolit në Maqedoni dhe mundëm i të arrim edhe më lartë. Dhe ja ku kemi ardhur deri në një farloj pike, jemi në vendin e dytë që ka qenë shumë e vështirë të mbërim deri këtu, kanë ngelur edhe 6 gjiro, të 6-ta janë sigur finale për ne,
Duhet vazhdojmë të punojmë fort, të jemi të disiplinuar dhe pse jo të ndrojmë edhe vendin e parë. Nuk është asgjë e pamundur, ne duhet ta bëjmë punën tonë, fokusohemi te ndeshjet tona, ndërkohë që vendi i dytë të dërgon edhe në ndeshje balotazhi për të futur në Super League, në ligën e parë, kështu që shpresa kemi, vetëm duhet vazhdojmë të punojmë dhe pse jo të arrijmë objektivin në fund, që është edhe synimi i gjithë neve. Synimi më i madh, kampion ose jo, të të kaloni në ligën e parë. Po, realisht, gjithsecili ka dëshirë që ta ngrejë trofeun, mirë po edhe nëse kyçemi në ligën e parë, pa arritur fitojmë trofe, do të jetë një sukses i madh për Veleshën, po edhe për qytetin e Strugës, që më vjen mirë që pas shumë kohësh është rikthyer futbolli në ligën e parë dhe në ligën e dytë, dhe jam krenar që edhe unë kam qenë pjesë e këtyre dy projekteve të mëdha, si nga klubi i Strugës edhe nga klubi i Veleshës. Dhe shpresoj ta dërgojmë edhe më lart futbollin në Strugë. Mirë, edhe një pyetje shkurt se s'kemi kohë, kush do të mendon se do fitojë sonte, PSG apo Bayerni? Mendoj se do të jem tifoz i PSG-s sonte dhe shpresoj që të fitojë PSG, mirë po e dim se sa ekipi fort është Bayerni, kështu që do të jetë një ndeshje e ekuilibruar, por shpresoj që të fitojë Paris Saint-Germain. Mua më përmendi në Brapasken që është tifoz i Realit, ta mendon që Reali do fitoj Champions League-n apo jo? Shkurt? Për deri sa Reali ka arritur deri këtu ku është, tregon vetëm se ngelet një ekip shumë i fort për kundështarët, sidomos në këtë kompeticion si që është Liga e Kampioneve. Unë jam tifoz i flakt i Realit dhe mund tjetë nga ekipat e pakta që e ndjeki dhe shpresoj që t'ja arrita fitoj trofeun e 14 të Champions League-s. Edhe unë shpresoj shumë se jam e Realin, ndërka që kemi kretë bashkë. Që kemi ekip bashkë, edhe më e Realin. Këtu do e përmbyllim atëherë bisedën Altin, të faleminderit shumë, ne kemi edhe shumë pyetje të tjera, po kemi hapësira të tjera, sigurisht do të kemi prapë të ftuar këtu dhe do na e tregoj sigurisht edhe për vojën, ndoshta gjatë epidemisë, si keni vepruar, si keni luajtur pa publike, me publike, kështu me radhë, faleminderit shumë, je ambicioz sepse edhe punon, të dëshiroj ty suksese, po edhe klubit Veleshta në të cilin ti je i kyçur tani. Faleminderit shumë për ftesën, për bashkëbisedimin që ka e patëm, ty Valon, ty Almedina. Shpresoj që në vazhdim të kemi prapë një bashkëbisedim shumë në studio dhe shpresoj të vim me petkun e kampionit nga fundi i këtij sezoni. Faleminderit shumë edhe një herë. Atëherë faleminderit që ishe pjesë dhe të presim këtu si një futbollist i ekipit Veleshta i cili los në ligë të parë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, miq dashur, këtu do e përmbyllim tani emisionin, pastaj kur të ritakuar sigurisht përsëri nesër në orën 17:00. Çdo të mirë. Mirupafshim. Faleminderit.